requiem. A nuk përmendë në momente të rënda e të vështira, kur kemi mbetur par gdalje për ndim, kryusin ratë par, e pastaj nënë. Kur e pytën Muhamedin se kujt i takon nderimi par, a ju përgjigj nënës. Pastaj tha, nënës, po pastaj, për sëri nënës. Pastaj i takon babajt. Por, a thua të gjithë dhe respektojnë këtë porosi, edhe bëjnë për nënën atë që kërkohet. Ajo, për fatë keqë jo. Fatkeqësisht ka ndonjë që e ka harruar, edhe nuk e kujton. Që rralli bie ndërmend se ka detyrime ndaj saj, madje detyrime të përva. Le të dëgjojmë bashkë një letër që një nënë e shkruan të birit të saj, i cili ka vite që si ka rënë ndërmend për të. Biri im po të shkruan nëna jote, gjatë, oh, sa gjatë janë nduar, të të shkruaj, apo jo. Dhe ja, sot, më në fund, vendosa. Ndala lotët, mora lapsin e nisa të hendë në letër, ato që ka më ndjenë zemra ime të optuar. Sa kohë ka kaluar, more i birë që nuk kemi parë. O sa vite që nuk më ke shenuar të pak të nbirë të rjeshta. Kam vetëm një lutje birë. Të pak të në ta lexosh këtë letërn, pasta i bëj se të duash, coptojë në ndash. Edhe më, zemrën time ashtu coptuar e bërë thërime. O, biri nënës. O, 25 vjetë më parë, kur ti erdhe në jetë. Gëzimi im nuk ishte treguar, vetëm ato që janë bërë nëna të kuptojnë më mirë këtë ndjesi. Të mbarta nën të muaj, ngrihesha me vështirësi, haja, flia dhe mira frymë me vështirësi e sikletë të ma. Ti linde në fund të gushtit birë, që vapë, që të nxehtë me bërë atë vitë. E që vuajtje më shtonte, po kur, kurën e kurës nuk mu zvogëlua dashuria për ty. Ti doli në dritë, ti qarën tënde përzirë me lotët të gëzimit tim, oh, që gëzim isha jo ditë, që gëzim më solja i qastë. Të mbarta e lumëtër në krahërorë. Prerin tim e bërë ashtratë për ty i birë, gjirin në shkimë, qëndroja pa gjumë të flije ti. E ti u rrite, u martove, dhe sot të shoh. Ah, sot shoh se nuk i ajme. Oh, zoti madh. Po që ishte ky shpërblim që me bërë djalin e nës? Po e meritoj valë birë këtë ftohtësi, këtë sjellje tënde. Ka ardhur koha birë që zemra jote të zbutet të ndjej pak dhimbje për një plak që e mbyti mërzia, që i është djegur zemra e anfar lotët, me ndohu birim, me ndohu, të lutëm thiri fort zemrës tënde, thiri të pas nëna, thiri birim, nëna, s'do të ankohet kur birë, s'do të malkoj asë njëherë, kurën e kurës, se për të bëja këtë, malkimet e mija do arinë në dyrë të kjelit, e do të zinë të hakuim, e mbi ty e familjen tënde të zbris një fatkecira, që nëna kur nuk do të të shiron të, jo bir, nëna, zdo të bëj kur këtë, ti për mua je ende im bir, je shpirti, je gëzimi, o je pranvera shkuter asaj pak jetë që më kam vetëm, vetëm,
Mos harro djalin dhe nëse të të plakësh edhe ti Të të pyes nëna A kanë zënë të të dalin thinja të more birë? Me siguri që po Pra, të të bësh edhe ti prind E të të më plakësh si unë A dhe larkë qoftë mund të apsosh si unë Se kjo botë piri mos e harro kur këtë është bota e provës Këtë mos e harro Të gjitha të shkruhen në librin e qiellit Krijuesi vërtet mund të vonoj Po kur, kurën e kurës nuk harron Eja birë Eja të paktën të shoh vetëm një herë Të lutem shumë Birë Nëna ka që kishte Tani, bëj si të duash Letë e ndash grise Veç Nuk ri dorë në fund pa të thënë Se kush bën mirë në këtë dynja E ka për vetën e ti E kush silet keq Për sëri për vetën e ti e ka Të përqafon E të puf syt e balit me malë Në najote Patë që një shala Sa më pak nga këta djemë të ti Zotë ty të ka dhe në urdër të prerë Ta adhuroni vetëm atë E të tregoni mirësive prindrit Nëse njërën për tyre Apo të dy i ka zënë pleqeria Nën kujdesin tëndë Më së thuaj atyre asë dhe njëherë kurën e kurës ndë një fjallë të linë E më së tregoj brasht me ta Për thuaj atyre vetën fjallë të mira Respektuse Dhe në shenë më shire shtri e kraun për tyre Përullës dhe respektus dhe thuaj Zotë ti më shiroj ata të dy Ashtu si që me edukuan mua